Pas deklaratës publike të Bardhit në lidhje me aktorin Vis Pupa, rrjetet sociale u përfshinë nga një valë komentuesish që pretendonin se reagimi i Bardhit ishte shkruar nga partnerja e tij, Sara Gjordeni. Këto akuza të pabaza nga ndjekësit nuk janë të parat, por sot Sara nuk heshti më dhe pati një përgjigje ndaj gjithë komentuesve. Nuk jam unë ajo që ia shkruan reagimet Bardhit, deklaroi Sara duke theksuar se ndonëse në shtëpinë e famshme shfaqi një natyrë dinamike, ajo nuk ndërhyn në mendimin dhe zërin e partnerit të saj. Ajo ka kërkuar ndaljen e komentimeve që cënojnë dinjitetin dhe familjen duke shtuar, Mos ia përmendni gruan tjetrit, për këto gjëra vite më parë janë vrarë njerëz. Ju nuk e njihni Bardhin dhe nuk preket njeriu te nëna e fëmijës së tij, ishin fjalët e Sara Gjordenit. Ndërsa nga krahu tjetër, Bardhi reagoi shumë ashpër duke theksuar se postimi i tij ishte personal dhe duke dalë hapur në mbrojtje të Sarës. O njerëz të degjenerum, unë e kam shkru, unë e kam shkru vetë, edhe kurgjo të keqe nuk i thash, thjesht i urova liri siç më kishte uru ai mu dikur. O njerëz të degjenerum se prej këtyne komenteve që shahet gruaja, lej një herë, lej dy herë, po nesër m'çohet koka dhe shkoj në burg se e marr personale me naj bërllok prej juve këtu, o bërlloga. E shkatërruat këtë popull të shanë në internet o bërlloga o plera. A e dini se tragjedia vjen prej komenteve t'juaja në përditshmëri? As ju kam bo kurgjo, as ju kam borxh kurgjo, ndalni këto komente se pasha zotin keni me marrë n'qafë veten. Se kjo o gjuha që e kuptoni. Kushdo që ka problem personal me mu le t'më vjen mu direkt, le t'më shkruan në Instagram ja çoj adresën ku jetoj dhe hajde të shohim kush e krah gruan e mirë e kush të keqe. Këngëtari përfundon me një thirrje të drejtpërdrejtë ndaj kujtdo që ka probleme personale me të, t'i drejtohen atij drejtpërdrejt dhe jo të përfshijnë persona të tjerë, duke e mbrojtur Sarën nga sulmet dhe përfshirja në drama online.